Arrimi mbrëma toksor, jemi rikëtyra në studio. Në këtë pëdy pjesë të dytë e emisionit Zonë e Lirë. Rikasimi njëzër në KLAN Plus, falenderoj Ashmase. Mikës e këtij emisionit. Po, janë pjesë të stafit e emisionit. Jemi në studio ndërkohë me ama e skopit pijen tuaj preferuar, qumbësh natural. Me dy shije macchiato ose cappuccino i gjeni gjithandej në çdo supermarket të Shqipërisë apo në lokale. Keep it cool me ama Ice Coffee. Jam në studio me Sofin, bukuroshën Sofi, me Zonë e Lirë.al. Në foto është Gjonalite në qefin e vetë, me DJ Qerin e mas. Rimi mbrëma, jemi në studio me Gjonalite. Gjonalite i personazhi pazakont që ju e shikoni dhe dëgjoni për herë të parë live në këtë studio sonte, në këtë rrëfim ekskluziv në Zonë e Lirë. Masiel Andi Deliana, jemi duke dekriptuar dhe jetën, një jetë si në film, duhet thënë, me ullje ngritet e veta, po një aventurë e papare Gjonalites që është në të momente, po flasim 55 vjetë dhe është ende gjallë. Still alive, 55. Right? Gjonalite në fakt pyetja që bëjnë të gjithë në këto momente, pasi pan dhe edhe Gjonalite me imazhe që pan pak më parë, pyetja në fakt është kjo, si ka mundësi Gjonalite që ju jeni ende gjallë pas gjithë sa jetë që keni bërë, aq tepër që ju ndat nga gambinot, ndat nga i shoku juaj i ngushtë. Si ka mundësi që jeni gjallë Gjonalite? Come your life. Se normalisht ju e dini që rregullat e mafjes është It's really a simple answer. Nuk del dot nga mafja, është e vërtet, po. Yes. Simple answer. Albanian. Our culture is to survive. And my father taught me that, to be Albanian in my heart, my blood. And I just keep coming, no matter what happens to me. Përgjigja është e thjeshtë. Të qenurit shqiptar, i matë ka mësuar se si të mbijetoj çdo lloj situate. Kjo më ka ndihmuar që të përshtatem dhe të arrij qëllimet, të mbijetoj. Megjithatë nuk po i përgjigjet pyetjes time tamam. Në familjet mafioze, në të gjitha familjet mafioze, po sidomos te gambinot, kur ka një ndarje të tillë siç u nda Gjonalite nga John Gotti Jr., normalisht duhet ndodhte diçka, ose ai duhet të vritej, ose Gjoni duhet të vritej. Asnjëri as tjetri, të dy janë gjallë. Dhe u mora vesh që jetojnë jo më shumë se 20 minuta larg me shtëpi nga njëri tjetri. How come? Ones are dead. Both Yeah, of us you're like were- 20 minutes from each other. How come nothing happened? Normally it should have happened. A fight, a kill, or something. Somebody has to be dead. Gotti's history is not a shooter. His history is to pick up a telephone and ask me to go kill and hurt people. Puna e Gotit, ose natyra e tij gjithmonë ka qenë, ose historia e tij ka treguar gjithmonë që sa herë që ka pas nevojë për bërë diçka, ku duhet shkrepur pushka, i bite telefonit, merrte mua dhe unë do të mbaroja punën. Ai ishte, pra, se thua, njeriu që mbaronte punën ishte Gjonalite. So you were the man, Yeah. a hitman. Yeah, I did the work for the family. I did the any kind of dirty work from the street. I did. He survives because I changed my life. If I didn't change my life, I can kill him anytime I felt like it, like I would kill a fly. Ai nëse ka shpëtuar, ose nëse nuk ka vdekur, ose nuk ka ndodhur gjë, Po flet për John Gottin tani. Për John Gottin. Për çunin e po. por çunën e bosit mafjes, Bosit mafjes? është sepse unë kam ndryshuar, nuk jam ai i pari. Dhe shumë gjëra mund të kishte ndodhur. Nëse do ishte ajo periudhë, do flisë ndryshe. Pra nëse ai është akoma gjallë, nuk i ka ndodhur gjë, është sepse unë kam hequr dorë nga ajo jetë dhe kam ndryshuar në dikush tjetër tani. Pra nuk merrem me ato gjëra më. He has the belief that I'm going to kill him. He sent reports to every government agency, my judge, that I'm going to kill him. But I have no reason to anymore. I don't want to. Ai akoma beson që unë gjithë do ta qelloj ato, do të gjej anën kur të harrohet, mbas do ta godas ose ta vras. Kaq shumë sa i shkruan letra FBI-s, gjyqtarëve që xhurnalitja mund të më bëj këtë apo atë, por e vërteta është që nuk kam ndërmend të bëj asgjë. Ai akoma beson, unë po i them, nuk kam ndërmend asgjë. Ti bëj. Dakor, po unë kam një pyetje këtu. There's a question for you. Në 2003-shin, Gjonalite merr vesh që John Gotti me njerëzit e vet doni ta vrisnin. In 2003, somebody wants to kill you from them, from the Gambinos? On a typewriter, I've been killed 5,000 times. Me të shkryt ma kanë bërë varrin 1000 herë. Për të thënë që, okay, mund t'jem bërë plane gjithkohës, gjithmonë ka pas njerëz që kanë dashur me e vra. Kjo është ideja. Box of bullets is $50. Di what? Box of bullets. Okay. Bullets. Kurse një paket plumash bën vetëm $50. Që do të thotë?
So how do you explain that? Se këto janë kode mafiozi që duhet dekriptim, duhet dekriptim. Po. Can you explain better because this is more like a mafia talk? He doesn't know, right? Yeah, they accused me of shooting about 60 people. It's an exaggerated number. Ata më kanë akuzuar në gjyq që unë pas kam qelluar 60 veta, mbi 60 veta. Pas ka vrarë 60 veta. Killed or shot? Shot and killed. They weren't really specific. Qelluar dhe vrarë 60 veta. Po. Kjo është akuza që i bëjnë Gambinot. Po, pala tjetër, John Gotti. Pala tjetër, John Avokati John Gotti, avokatët ati kanë thënë në gjyq që John Alite ka qelluar dhe vrarë mbi 60 veta. I said I don't have a computer, I never keep count. I didn't know I had to. Unë nuk kam kompjuter, nuk mbaja mend atëherë, nuk mbaja llogari atëherë, për shënuar vrava një sot apo nesër. Thjesht çfarë ka ndodhur, nuk e mbaj mend, ose nuk i kam shënuar, nuk kam mbajtur shënim. That's it, really. They understand me. They understand if somebody does try to kill me, they know what I'm capable of. Por ata e din thotë që nëse dikush nga ata apo të tjerë njerëz do kërkojnë të më vrasin, e din se çfarë unë jam në gjendje të bëj. E thënë ndryshe, nëse ky do shpëtonte, ata do të presin çfarë mund t'i bëj ky atyre. Dakor. Duke e ditur këto ata mbase hezitojnë. Is that? Yeah, mafia's about money, making money. They don't make money trying to kill me. I'm not bothering them or their business. So there's really no reason for them to try to. I just advocate for kids not to follow this life. Mafia është biznes. Nuk fitojnë para ata që s'do vrasin mua. Gjithçka është si çdo biznesi tjetër, ti shkosh mbas interesit. Nuk ka një fitim shumë të madh ata që vërtet do mvrisin mua. Aq më tepër që sot un kam dëshuar dhe un kam dëshirë të flas, të tregoj të rinjve që të mos ndjekin me atë lloj jete. Ky është mesazhi që Johnny kishte dëshirë të jepte sonte për shqiptarët që dëgjojnë apo jo? Message today about the kids not to go that way. Oh, my message has been for kids. I advocate around the world. I go talk to juvenile centers. I talk at police stations of troubled kids. I talk at colleges, at all kinds of organizations. And I talk to friends of mine that are still gangsters on the street who have children. And we discuss this. Maybe their lives were that way, but nobody wants their kids that way. Unë flas sot, shkoj në shkolla, në burgje për fëmijë, në institucione të ndryshme dhe flas duke treguar atë lloj jete dhe që gjithmonë jap këtë mesazh. Nuk duhet ndjekur atë lloj jete. Nuk është ky modeli që duhet ndiqur. Nuk duhet absolutisht. Bile dhe shok të mi që ka qenë gangster si unë, gangster me iden njerëz që kanë qenë të rrugës, që janë marrë me krime, ne edhe kur flasim sot që mblidhemi, bisedojmë që ka ndodhur fëmijët tanë nuk duhet ndjekin atë rrugë. Dhe ja themi të gjithë këto. Ky është mesazhi. Just what I teach my kids. Go to work, go to school, be gentlemen. I don't want a double standard and try to maneuver other kids to go into the street. I tell the other kids the same. Be intelligent, be like yourself. Go to school, be an attorney, be a singer. But there's so much good things in life. Don't follow me. Nuk përdor më dy standarde. Fëmijëve të mi them mos u merrni me krimin, mos u merrni me këto aspekte të jetës, errët, të keqe të rrugës. Pra jo drog, jo kontraband, krim, jo vrasje, jo krim. Gjithatë jo gënjeshtër. Pra mos ndjekni një rrugë të tillë, po të shkoj të punoj, të shkoj në shkollë, bëhet njëri të bëhet i mençur si ti, të bëj diçka të mirë, të vazhdoj jetën këtë një jetë të gjatë. Këto ja them fëmijëve të mi, po këto ja them edhe fëmijëve të tjerë. Pra nuk përdor dy standarde. Fëmijëve të mi i them mos e ndiqni këtë punë dhe ti them fëmijëve të tjerë që jo, bëuni gangster. Është një njëjti standard që përdor. Megjithatë, për një publik që nuk i njeh Gambinot dhe që na ndjek tani në këto momente, kush ishte Goti dhe cilat ishin rregullat e tij me pak fjalë? Me pak fjala, mund ta themi? Yes. People that don't know Gambinos, can you say something about the rules of Gotti? Who was Gotti and his rules, the way he conducted the family? Well, it was a double standard. You could talk in the media for Gotti, but the rest of us couldn't. Mund të flasësh për standardet dyfisht, e ke edhe në media këto, rregulla që duhen ndjekur, po që ai tjetër gjë bënte, tjetër gjë na thoshte neve. You could be a spy with the government like Gotti's and work with them, but we can't. Ai mund të bëhej spion, mund të bënte marrëveshje, mund të ulej me qeverinë, kurse ne nuk kishim të drejtë të uleshim me njerëz të qeverisë, me administratën. Të shitnim shokët tam. He can ask me to shoot and kill people. Mund kërkonte mua të vrisja njerëz. But it's okay for him to tell the police I'm doing that.
Por ishte natyrshme për ato se mbase e quante ai normale, që ti thoshte policisë që jam unë ai që po i bë këto gjëra. We can't go near another man's wife. Ne nuk duhet të shkojmë mbrapa ose të ngacmojmë gratë e shokëve, të dikujt tjetër, gruan e dikujt tjetër. But Gotti Sr. was famous for sleeping with another man's wife while he was in prison. Kurse Goti Plaku njihet thotë që ishte shkote me gratë të tjerëve. Ndërkohë që ai burri mund të ishte në burg në atë periudhë. Po ndërkohë, një sekond, sepse dihet ndërkohë që një nga femrat, po themi, që me të cilën ka pasur një marrëdhënie Gjonalite që kemi në studio sot, ka qenë pikërisht motra e Gjon Gotit, e Gjon Goti Junior, pra. Djalit, po. Vajza e bosit. Vajza e bosit, po. A ka qenë kjo një arsye për shembull që fillon të ftojë marrëdhënia midis, se ka qenë shok të ngushtë, ka qenë krau i djathtë i Gjon Gotit Junior, i djalit të bosit. A ka qenë kjo arsye që Gjonalite shkonte me vajzën e... All right, he's asking you like, you know, was it the reason, the real reason why you Dhe shkonte fshehur Aziz, sepse ata s'du ta mbinin vesh. quit it, or you kind of got apart with John Gotti Jr. because of the sister? It's very easy to maneuver kids when they're young. But the question is about Victoria. I know. Okay. All right. It's very easy to maneuver kids when they're young. Është shumë e thjeshtë të manipulosh të rinjt, ku janë në një moshë të tillë, që janë akoma të rinj, më po mësoj. And I believed in John Gotti Sr. at the time. Kam besuar shumë tek John Gotti Plaku. And when his daughter came to me Dhe kur vajza e tij më ofrua, and loved that I was around the family, her family, because I was the muscle, the enforcer, edhe unë në atë periudhë kam qenë gjithmonë pranë atyre në familje. Sigurisht. Isha personi që isha Ka qenë si djali i tij në një mënyrë. si bodyguard edhe një person i familjes. and she put her arms around me, would come to me at night. Shpesh më përqafonte, And metve. I was a kid that wanted to be up in the Gotti family to the highest level. Unë isha shumë i ri atëherë dhe kisha shumë dëshirë të bëhesha si Goti dhe të rria ato nivele si ai. And that was part of it. His Isha daughter. pjesë e kësaj. Dhe vajza që ishte aty pjesë e asaj familje, në farë mënyrë se diçka që gjithashtu e të rishte. Ishte pjesë e, le të themi, asaj jete. Po pastaj ata e morën vesh apo jo? Did they know about it? Yeah, they know about it. They say they don't know about it, but they know about it. Ata thonë që ata nuk e kanë ditur që ky mund të ketë pasur diçka, një tërheqje ndaj asaj, por thonë që nuk e kanë ditur, por unë mendoj që ata kanë ditur, patjetër. Po nuk është se kishin shumë problem të gjë apo jo? Was that a problem if they knew already? Her husband at the time, Yeah. she married while we were together, was shot, stabbed, and battered by Gotti Sr., sending our guys to do it because he was putting his hands on his daughter. Në atë periudhë që unë me vajzën e Goti Plaku, motrën e John Gotti Jr., kishim një lloj afiniteti, ajo ishte e martuar dhe dhëndri në Po është e vërtetë që i ka vrarë burrin Gjonalite asaj? Did you kill the husband? No. The husband's alive. No, I hurt one of their other family members, one of the other brother-in-laws. Kam rraf një nga konetrit e familjes aty, ndërkohë thot Plaku, nga që dhëndri, pra burri i vajzës që po flisim, nuk dhe përmend emrin, me që ai e kishte trajtonte ato ose kishte një lloj agresiviteti ndaj asaj, ka dërguar njerëz për ta rrahur atë. Dhe e kanë shkep ndruthët, dhëndrin. Dakor. Jo vetë Gjoni. Did he send you to do that or other people? Gotti Sr. To beat up The other somebody? brother-in-law? Yeah. No, he threatened my cousin when I was in prison, so I came home. He threatened my cousin when I was in Borg, so when I came home, it was an older guy, I started taking over and pushing the Gottis out. Yeah, but he's asking about Victoria, sorry. But, I thought he was talking about the guy I hurt. No, it's just the Gotti sent people who had... The first brother-in-law. Yeah. No, he asked guys that we work with to do it. Jo, I ka dërguar njerëz të tjerë. Dakor. Po. Dakor. Në fakt, ti, Gjonalite, ju fute rrugës krimit së bashku me Goti Junior dhe u bëre si djalë shtëpie në familjen e Gambinove. A e mban mend Gjonalite krimin e parë që bët ose që bëre bashkë me Goti Juniorin? Cili ka qenë krimi i parë? To work with them, be part of the family. You did what you did. Do you remember the first time you killed somebody? First crime you done for them? For them, yeah. Po, Cili ka qenë? Cili ka qenë? Can you say that? Jo, cili, u duhet emri. First murder or the first? Vrasjen e parë. Vrasjen e parë, po. Yes, first murder. First murder.
He doesn't want the name, but can you explain? Can you check? Yeah, the family was abusing the Gotti name, using it on the streets without permission. The man. The man, he was asked to stop once. The second time, I was supposed to kill him, so I did. Çfarë thot? Personi në fjalë përmendte emrat e familjes Gambino, sidomos Gotin. E përmendte në rrugë, unë e di çik historinë, por nuk po zgjatem. Është përmendur emri i plakut në rrugë, është paralajmëruar personi që mos e zë më negoj emrin e plakut. Dhe kur kjo gjë u përsërit, dikush duhet ta mbyllte gojën një herë mirë. Po ishte italian tipi apo jo? Italian ishte tipi? Yes. And it's about money. He's making money using the name. He was one, and so. Ja. Ishte gjithashtu çështje paras. Ai po bënte para duke përdorur emrin e atyre. Dakor, e kuptova. Kjo nuk i erdhi mirë aty. E kuptova. Punë gjopash gjërash. Jo, ai po merresh me një lloj aktiviteti dhe thoshte që jam pjesë e filan organizate, përdorte ata për të bërë. Ndërkohë që nuk ishte. Kishte një lloj përzierje, po jo direkte. E kuptova. Po. Përmes shpërndarjes drogës, kumarit dhe operacioneve kriminale, duhet thënë xhonalite që ti në atë kohë u bëre milioner, fitove shumë para. Gambling, drugs, made you rich. A mund ta dim sa arriti pasuria jote xhonalite dhe Were we making in total? Yeah. How much? For myself or for the For family? you, for you. jo, Me, about $1 million a month. sa thot? $1 million në muaj. $1 milion në muaj. So this is money you earned yourself a month. Okay. $1 milion në muaj. Në muaj. Pyta. Yep. Që do të thot totali sa mund të jetë në sa vite? So in total, let's say in total, full activity. Was it 30 or 40? Do you remember? Yeah, how much I end up In losing? total. No, earning. Oh, yeah. Probably about that. About 30 or 40. Okay. Po të afërsisht rreth $30-40 milion flasim që ky ka fitu me ato aktivitete. Duke punuar me familjen Gambino. Sigurisht, duke folur me Gambino, po flas gjithmonë. E tani po flasim sot, xhonalite. A ka mbet gjë nga këto $30-40 milion? Anything remaining from that money? My socks. Çorapet nga ngel vetëm thotë. Çorapet vetëm. Ato para. When you get in trouble, the United States government, they take all your money. They take your businesses, your houses. People testify against you. They keep your things. Kur hyn në probleme të tilla dhe të ndiqesh, qeveria federale ti merr gjitha parat, ti sekuestron të gjitha. Ti merr gjitha. Patjetër, ja kanë marrë gjitha. I had a nightclub. They Kam took it. Klube natë, 4 që di unë domethënë. Parking company in 16 Kompani states. parkingu, valet, domethënë kompani Lawyers, I spent a couple million on lawyers. Disa milion më kanë shku vetëm për avokat. Një pjesë e parave ka ikur dhe kështu. I sent $750,000 to a friend of mine in Brazil at the time that I thought was my friend. He sent papers into Gotti to help give me a life sentence and keep my money. Në atë periudhë kur unë kam qenë në burg në Brazil, i shoku tim kam dërguar nëpërmjet njerëzve të tjerë $3 milion që të ndihmonte me avokat. Ai në vend që ndihmonte mua, mori parat dhe i tha të tjerëve të gjeni një mënyrë si të më fusin dhe më keq në burg. Po mira, ai është gjallë sot? Is he alive? He's alive. He does some interviews with Gotti. Another Gotti guy. Do I know his name? Marco. Okay. Është gjallë. He was a guy that was going to get raped in prison in Brazil. I saved his life, and that was the thank you back. Çfarë thot? Personazhi në fjalë, tash del në YouTube dhe flet kundra Johnit në favor të Gambinove ose të Gottit. Ai tregon ngjarje nga këndvështrimi i tij, justifikon çfarë ka ndodhur. E vërteta, simbas Johnit, është që në burg ky person me emrin, should I say the name or not? Marco. Marco, po. Në burg ishte person që ra viktime atyre që donin ta përdorin seksualisht në burg. Dakor. Edhe unë e kam mbrojt ato, e kam mbrojtur shumë herë. Kam ndihmuar dhe si shkëmbim ai tha do të ndihmoj kur të dalë që të Dhe në fakt i mori lekët. Mori lekët vet. Po ku është trimëria pra shqiptarit? He took the money from you, right? Po një sekond, unë kam një pyetje, një sekond John. Burg ai, ka ndjetur në burg John atë. Po tani ku është tani? Jo, më në rregull pra. Ku është trimëria e Johnit? Normalisht Johnny, me rregullat e mafjes, do të i qafet tipin se i ka marrë lekët apo jo? Where's your bravery? Like the guy took the money, you should have just take out the man. He went to Ecuador. He's hiding in Ecuador. Qef në Ekuador, thotë, ja mbathi ai. Nuk është më në Amerikë? Jo, ai ishte në Brazil kjo ngjarje. Ai ishte në Brazil kjo ngjarje. Do në Brazil. And his life is worse every day thinking I might come to Ecuador to kill him.
Dhe shoqet ata besojnë që akoma Gjoni mund të shkojë në Ekuador dhe ta hiqi qafe atje. Kush e beson këtë gjë? Ai vet ka Ai mos vet. Afrik, po. Marco Di Pinto. Ah, Okay, dakor. I say their name. Sa po tha emrin, Marko. Marko, po, Di Pinto, po. But like Gotti, like him, they can worry about me killing them and not killing them. It changed my life. Ata mund të qoftë Goti apo ky personi A? mund të vazhdojnë të mendojnë që një ditë Gjoni do shkojnë mbas tyre do t'i heqi qafe. Unë e kam dyshuar jetën, nuk kam dërmend t'i vras as njërin as tjetrin. Tani unë kam një pyetje. Si do i përgjigjet sot, live, nga kjo studio, Gjona Lidhe, të gjithë atyre skeptikëve dhe njerëzve që nuk e duan, dhe që thonë që në fakt Gjona Lidhe spionoi Gambinot, dhe që i futi brenda 200 pjesëtar të... Si do i përgjigjet? And the answer for those people that actually don't like you, they say you're a snitch, what can you tell them tonight in front of the camera? I don't know how much paperwork I can give of, I've never been caught with a drug. I never been caught with a gun. I never been caught on video, on audio, with a bullet. And I had dozens of guys on Gotti's behalf and Gotti that were spies for the government through the mafia that blamed me for everything. How am I in jail if I'm not caught with anything? Those documents, anybody can get them. They're court-ordered documents. No one ever caught me with anything. Only these mob guys talking against me because they weren't able to kill me. So this is what they did to me. They tried to kill me. They put propaganda out. Gotti himself admits that he went and he started speaking to the government out of fear for his life. 5 and 6 years earlier, before I even opened my mouth against them. Andi, Po. Deliana. Gjoni thot që do ta filloj thot në këtë mënyrë. Nuk kam mjaftueshëm letra, dokumentacione, ka shumë dokumentacione që tregojnë që unë nuk kam kapur kur duke folur, duke më regjistruar gabimisht diku, siç ndodh me të tjerët. Nuk më jam kapur kur me drogë, nuk më kapur kur me armë, qoftë edhe me një plumë në xhep, që thonë që kam bërë një gabim diku. Pra kam qenë i pastër, policia nuk ka pas mundësi të më korruptojë një farë mënyrë, thotë që ke bërë këtë dhe po të kap për këtë arsye. Unë përfundoj në burg, kurse këta njerëz fillojnë flasin kundra me. Janë rreth 12 veta që kanë folur kundra me në fillim fare. 5 deri në 6 vjet përpara me, vet shoku im i ngushtë, John Gotti Jr. ka tentuar të flasë me qeverinë, nga frika se mos dhe ati një ditë do t'i bënin varet. Dikush do ta vriste, nuk po them për John, po mund të edhe për, Dhe njerëz tjerë, sigurisht, janë pafund, po. Patjetër, edhe kam menduar mbase t'i afrohet qeverisë një farë mënyrë për të luajtur një mënyrë të shpëtoj veten e vet. Pra ai e ka bërë këto, si ata mund ton tani për mua, pse më janë hedhur mua, ndërkohë që unë isha në burg. Gjitha njerëz kanë folur kundra me, unë isha me vite të tëra në burg. Po pra, po në fakt, Gjona Lidhe a bashkëpunoi me FBI-n apo jo? Pas i fut në burg. Cooperate with the government or not? I cooperated against everybody that set me up, that was talking against me, putting me in jails, cooperating as spies with the government for years like Gotti, to put me where I was. Of course, I'm Albanian, I'm not stupid. I said, those guys that did that to me, they did it, finished. They can't take back that they were spies. Kam kooperuar, po kam folur ndaj persona që tashmë kishin folur kundra me. A në një farë mënyrë pra, Kundër përgjigje. ka qenë kundër përgjigje. Po. Pra Gjona Lidhe deklaron këtu sot që nuk është se ai ka folur për t'i bërë dëm atyre, po ai ka marrë vesh që ata kanë dashur ta dëmtojnë ose ka dëmtuar dhe pastaj ka folur ai apo është një kundër përgjigje në fakt. So that was a revenge. That was like when you heard about these people talking against you, you fired back. Exactly. We're friends, me and you were talking, Jemi shok. we share this. After we Imbash. share this, Jo, pastaj në fund për këtë se dëgjohesh Andi, po. after we share this, we don't talk about this. But if I talk about this, or you talk about this to the government, then you're a spy. And this is what Gotti was doing. He lied about it. He lied about it again. And then he started, I only talked against my enemies. I only talked against people I thought was going to kill me. I only talked against the FBI for a certain amount of times. In our life, anybody who talks to the FBI is supposed to get killed. So he tries to fool the public, and he was a cooperator, a spy. There's more information that's been coming out that he's been cooperating since 1998 against me. That article came out last week.
he had guys testify against me also that were his guys, and he told them it was okay to be spies against me. This was their way of killing me because they couldn't. Pra, Goti ka thënë që unë kam folur vetëm për njerëz që kanë qenë kundërshtarët e mi. Në jetën tonë, nëse ti fillon flet me qeverinë, është një nga 10 rregullat e mafiozit, është edhe në Itali kjo, po edhe në Amerikën e kod. Nëse ti komunikon me policinë, ulesh apo jep qoftë edhe dorën dikujt nga administrata ose nga policia, sidomos FBI, siç ka qenë rasti, urdhri është duhet vritesh. Po pra. Personi ishte ai që duhet mbante rregullin, që ishte bossi i asaj periudhe, se që dinte gjithçka. Ky person shkon ulet me ata, atëherë si i bie. Po kthe po bëjnë retrospektiv bisedës që filloi si ishte shumë e gjatë sqarimi, po nëse ne të dy jemi miq dhe bëjmë një punë, kemi këtë gjë do ta ndajmë bashkë. E kemi ndarë bashkë, nuk flasim më për atë gjë. Iko e punë, i mbaroi biznes, vazhdojmë në diçka tjetër. Vite më vonë ti flet për atë gjë. Unë nuk kam folur, nuk e di njeri. Nëse ti flet, ti je spiun apo jo? Sigurisht. Kështu ka ndodhur thot me disa nga këta persona. Përfshi dhe John Gotti Jr. vet. Including John Gotti Jr. talking about business you've done before. John Gotti was in before all of them. John Gotti Jr. started talking since 1998. Filed papers. Yeah, I'll explain that because I couldn't go to the article. This week or when? This week. Këtë javë ka dalë një artikull që supozohet që ai John Gotti Jr. mund të ketë bërë tentativa për bashkëpunim ose për të folur ose tentativë për të afruar me qeverinë që nga viti 98, jo 2005 siç kushtojnë ne, por është dhe më herët akoma. Pra, nëse ai person ka filluar që atëherë përpara të gjithëve, atëherë të tjerët si bie janë të po bëjnë, është një revenge, është një diçka që është natyrshme. Nëse kryesori nuk e beson, pse të tjerë do ta besojnë? That film said I spent 6 years in jail. That's not close to right. I spent almost 18 years in prison. You spent 18. Almost 18. Kam shpenzuar gati 18 vjet në burg. Në total, që si 18 vjet. Në total 18 vjet në burg. Afërsisht. 10 të fundit kanë qenë deri në 2000. Last ones. The last ones I spent 2.5 years in Brazil penitentiaries. 2 vjet e gjysmë të fundit, më thon jashtë Amerikës kanë qenë në Brazil. Brazil, po. And 10 years in the United States. Dhe 10 vjet në Amerikë. And before that, in and out of jails for another 5-6 years. Dhe përpara kësaj, rreth 5-6 vjet kanë qenë hyrje e dalje në burg, që kanë qenë sentenca të vogla. Të vogla. Po ti mbledhesh bashkë, bën 18 vjet. Sipas Xhonit shkojnë deri në 18 vjet. Po. Xhonalite, dhe a mendon sot në këtë moment të jetës tënde që je ku tani te ty dominon paqja apo jo, mesazhet e paqes. Pyetja është fakt, a mendon sot që 18 vjet të jetës tënde të kaluara në burg në një farë mënyrë e kanë se thuash, pra mjaftojnë për të hequr nga ndërgjegja vrasjet që ka bërë? Do you think the 18 years of prison kind of made fade away the crimes that you've done before? The 18 years were kind of enough? No. You can never take that away. That's something that's in my past. I got to live with it. There's God. And I think that's one of the reasons I give this message to kids, to don't follow that and be intelligent, go to school, go to work. I understand that life, and there is no good ending to it. Qa përdondi? Jo, ato 18 vjet nuk janë mjaftueshëm. Kjo është pjesë e shkuarës time dhe unë do të jetoj për vitet që më kanë ngelur në jetën time, jetoj me ato çka unë kam bërë, do ta kem me vete. Por ka një Zot atë lart tot. Edhe nëse unë po bëj këtë gjë, një nga arsyet është një farë mënyrë të ndihem çik më mirë për krimet që kam bërë. Ajo nuk hiqet, nuk e heq dot tash në ndërgjegjen tënde. Po fakti që për shembull flet, ja, siç është thonë unë sot në studio, po në Amerikë që ka dhënë intervista gjithandaj, ne i pam. Fakti që është thonë edhe unë, e bën të ndihet më mirë duke i rrëfyer ato gjëra publikisht? Këtë po thosh ai që unë flas me njerëzit, u tregoj çfarë kam bërë. Po, është një lloj konfesioni. Është një lloj katarsis. Po, katarsis, po konfesion gjithashtu. Rrëfim. E pranon që e kam bërë këtë gjë dhe sikur ndihet çik më mirë. Po mirë, pse nuk shkon te prifti? Why don't you go to a priest to confess there? Because I can't help that one person. If she's doing something wrong, they'll respect me because they know I've been through it. So I could save her life, or maybe his life, or maybe his life. And that's what'll make me feel good, that I could save some lives before I took some. Qa thot andi? Nëse unë shikoj
po ta lëm për iftë më janë, nëse unë shikoj aty person apo tjetrin duke bërë diçka, dhe unë që si tregoj çfarë e pret atë person, një farë mënyre unë kam shpëtuar një jetë përpara se ta marr atë. Kemë rëtojnë të atrokitje. Gjonalite, unë thash pak më parë që shtëpia tuaja, shtëpia jote dhe shtëpia e John Gotti Jr. Një histori shokësh është fakt kjo, zonja Zotrin, prandaj edhe e trajtuam me kaq delikatesë dhe me kaq detaje. Një histori shokësh të ngushtë që përfundoi, le ta themi, në armiqësi, po jo dhe aq, se fakti që janë të dy në jetë, domethënë që nuk është një armiqësi e vërtet. Ka diçka, ka një dashuri të pashprehur ndoshta. Ndoshta nga Gjonalite jo, po nga Gotti po. Tani pyetja ime është e thjeshtë. A mendon Gjonalite që në jetë, në pjesën tjetër të jetës që i ka mbetur, që ne urojmë ta ketë sa më të gjatë, a mendon që një ditë me që kanë dhe shtëpitë afër takohen për një birë për qef? Okay, so Të dy bashkë? you guys have Dy Gjonët. your places like 20 minutes far from each other. This is a kind of a friend story. They were good friends, good fellas, and one day they just separated to get enemies. What kind of enemies? So I can also say that there's maybe a love story as well. You hate each other now lately, but maybe there is something still there. Do you think one day, for the rest of your life, maybe one day you're going to meet him and you're going to go for a beer together? He's a coward. Është frikat saktë. He abused the position because of his father. Ka bërë ato që ka bërë më tepër prej jatit. He couldn't last. I'm an Albanian in an Italian mafia world. He couldn't last 24 hours in Albania with the mentality of men we have here. Ndërse unë thot mjetova në mafian italiane, duke qenë shqiptar, po t'ishte e kundërta, ai italian, të jetonte në mafian shqiptar, nuk do kishte mbijetuar dot 20 minuta. Për shkak të mentalitetit dhe kushemi ne, si shqiptarë, më agresiv. The only thing that'll save him, and has saved him, is because I decided I don't want to hurt nobody anymore. Ajo që ka shpëtuar atë, është që unë kam vendosur të mos i bëj keq njeriu më, po sa them, hurt, domethënë ta godas dikun. Ta godas, po. Ta lëndoj. Ta lëndoj. Kjo është fjala e dur. He has FBI files, police reports, that when I wanted to get somebody, I walk right through their door. Restaurant, bar, nightclub, houses, wherever I wanted. If I wanted to get him, he's not safe in his house. Tani po thot për mua që fakti që unë kam marrë dokumentat të administratës, prokurisë dhe kam lexuar reagimet e Gjonit në atë periudhë se si ka pas vepruar. Nëse donte të shkonte drejt dikujt, t'i bënte keq, ta lëndonte atë, nuk pyeste fare, shkonte në lokal, në shtëpi, kudo që ishte personi dhe e lëndonte atë, ose deri maksimumin, çfarë mund t'i bënte atij personi. Nëse unë vërtet kam dëshirë ta bëj këtë gjë, në një jetë person mund ta bëj gjithashtu, po nuk dua ta bëj. Me qëra fjala, para se falenderoj Gjonin që me erdhi në studio sot dhe ty, Andi, gjithashtu regjizor tashmë i njohur me një dokumentar në treg, përgatitet i dyti, libri në treg i Gjonit, po që duhet përfyer urgjent në shqip, sepse ndryshe nuk ka kuptim. Shumë pak njerëz flasin anglisht në të vend, ai tepër që ta lexojnë këtë libër. Gjithë jeta e Gjon Alites thu. Fton në studio pra dy djemtë e Gjoni Alites, zonë zotëri. Matthew dhe John Jr. Matthew, jo, s'tjetë e Matthew, thotë fërgjisht, Matthew, cili është Matthew nga Matthew dhe John Jr. John Jr. Tani, jeni binjak apo më duket mua? Are you twins? Gjan, aq shumë. We get asked that all the time. Close enough. Na pyesin gjithmonë. Po pra, 4.5 years. Kemi diferencët gati 4 vjet e gjysmë njëri tjetrit. 4 vjet, kush më i madhi është John Jr. apo Yeah. John Jr. The oldest one. Johnny është Ju vini për herë të parë në Shqipëri apo jo? first time. Vini me babain tuaj. Correct, first time. Po, është hera e parë. Çfarë ndjeni ju sot kur dëgjoni historitë e babait tuaj? Hearing the stories of your father. How do you feel tonight? You hear all these stories your father was talking about tonight. I've known most of these stories my whole life. So to me, it's not much of a surprise, but it's more, how do I say, it's better that he's out of it and changed his life.
So it feels better that way, that he's changed. I kam dëgjuar këtë histori gjithë jetën time. Si ndjehem më sot, ndjehem mirë për faktin që i mat nuk është më në atje, që është jashtë asaj jete. Kjo është diçka që më bën të ndjehem mirë. Po ndërkohë, tani sa vjeç i bie të jetë John Junior këtu, që kemi? What's your age now? 27. 27. 27, pra i bie që kur ke qenë i vogël, për shembull 10 vjeç, You're 10-year-old? baba jot nuk është se është ky që është sot apo jo? He was a different man. Your father was a different man. Ishte dikush tjetër. Correct. E mban mend atë kohë, por nuk e shifje You shpesh. remember that? How he was? Correct, I do. I remember every bit of it. Mbaj Si mend qesh? si ka qenë atëherë. Vërtet? Po, mbaj Si mend. ka qenë? How was it? When things were good and things didn't go south and things weren't wrong, he was well known in our neighborhood. I'd be walking down the street and somebody would see me and they would know who he was, give me a couple of dollars, tell your father I said hello. And it was a little bit of fame, but you don't process this as a young child until you get older and then you realize what it was. Deliana? Periudhën kur Johnny ishte pjesë e lojës, me familjen Gambino, kur gjërat ishin mirë, nuk ishte shkuar akoma drejt atë pjetës, i mati kishte një lloj fame, njihej mirë. Njerëzit më shikonin në rrugë, isha i ri shumë i vogël atëherë, dhe më jepnin edhe më fusin ndonjë lek në dorë thotë, dhe më thonin bëj të fala babait. Normal. Kur je i vogël nuk i proceson mirë, nuk i kupton mirë ca gjëra, nuk kështu i mbaj mend. Kjo është pjesa kur John ishte akoma pjesë e Por lojës. John Junior ishte akoma i vogël. John Junior, po. Ndërkohë Matthew How about you, Matthew? e mban mend këtë moment Remember that point? këtë moment që sapo tregoi vllai vet? Apo ka qenë më i Very vogël ato? little. Very little. I Shumë don't pak. remember too much. I was young. Shumë i vogël. I remember going in and out of jails really to see my father, talking to him on the phone. We really didn't have a close relationship that I can remember as a baby, but my father kept in touch with me wherever he was, somehow, some way. Letters, gifts, you name it, phone calls, just not there physically. I don't really remember too much. Unë nuk mbaj mend të njëjtën gjë thot, por çfarë më mend ishte ato të shkuaret për ta takuar në burg, sa herë kemi shkuar, kur e takon më hyrën e dilim nga burgu. Megjithëse ai ka qenë në burg, është munduar të mbetet në kontakt me mua, të flasë me mua, të më dërgoj letra, dhurata, ka bërë gjithçka si baba, ai të vazhdoi të jetë në kontakt me mua, nuk më ka harruar kurrë. Tani dhe një gjë tjetër të fundit dhe nuk do të bezis më. Ju keni shok italian apo jo vërtet atje ku jeton? Italian friends from the neighborhood, Yeah. Oh yeah. don't you? What about them? He's just gonna... I do. I do. I have plenty. Plenty of Italian friends, more Albanian friends now. No problems. S'ka problem. Pa tjetër të shumë shok italian, më italo-amerikan që jam të lagjës. Italo-amerikan, po, Ja rritu bashkë me të gjithë. You also know from the Gotti family. Yeah. Yes? Yeah. Correct. Përfshi dhe antarët të familjes Gotti që kanë qenë një mosh, njëfet dhe me ata. Dhe që janë shok akoma. Are you friends with them? No. Jo, Absolutely shok me ata jo. Po me italianët kam shumë shok, bile kurse kote fundit kam edhe shumë shok shqiptar. Dakord. Prej Shqiptarës diskutohet, po e pyeta për italianët për të kuptuar pak, a ka një vazhdimësinë. Me ata shtritur, patjetër. Po ndërkohë nëna juaj, ju thuash, ju keni qenë të lidhur më shumë me nënën tuaj apo jo? Were you more connected with your mother? Of course. Yeah. I had no. Shi si reagoj ajo. At the time. Se kapi Letio, ej. Letio se kape si Ira. Ira Gjoni. Give me the pen. Ira Gjoni me kështu po nuk e kapi se s'ka fajin pa, ej. Can you answer that question? Ira kështu se u bë xheloz. U bë xheloz Gjoni. Ira paf, Ira çunit vetë shumë. At the time growing up, yes. Always, like my brother said, always on the phone calls, visits, more connected with my mother in a physical manner because I had to take charge because we didn't have the physical part of my father. After my father came home 5-6 years ago, the bond between us is best friends and respect as a father, and I couldn't ask for more. Qa tha Deliana, diçka në fund kuptova po. Lidhja që kam pas me maman dhe me babain ka qenë që kanë ndryshme. Vitet që ai ka qenë në burg, i është dashur Johnit, Juniorit, që një farë mënyrë të bëhej babai, Po, sigurisht. si më pranë nënës, dhe ai lidhë është bërë më fort me nënën. Ndërkohë që me babain
ka qenë më tepër në stand-by, diçka pak më largët. Po i mat doli nga burgu para 5-6 vjetësh dhe që nga ai moment ne jemi afruar dhe tani është një lidhje shumë e fortë. Lezetshëm shumë, ha? Ej, për sjellje me duat rokitje, Gjon Aliden, 2 fëmijët e tij dhe Andi Delian e madh. Faleminderit shumë. In the 80s, drug business was a big thing. The movies picked up on that, but the gangsters were the real stars. My favourite? John Alight. Most gangsters were shot or locked up, and only some lived to tell a story. I believe I'm alive for a reason. Over the years, a lot of people try to take my life. I wondered if John had changed. I don't even remember him telling me he was Albanian. I got down on a knee, just like this, opened up the scope, and I picked off 3 guys. To me, there are 2 characters to this story. Johnny Aletto, that terrible man, And I was definitely going to do a piece of work, kill somebody or do something like that. I kept 3 guns on me at the time. and John Alight, the caring father. When I came home, I believe I have a purpose, helping these kids to become men and not screw up. That's life. That's what I learned the most while searching for the rules of the mafia. But John made me wonder, what really defines the perfect gangster? Do thonë në studio ca njerëz heronj. Ju do thoni Arian nuk ka heronj sot në botë. Po ka heronj. Ka heronj njerëz të heshtur, njerëz që bëjnë punën e tyre pa folur, pa u dukur. Njerëz që japin nga jeta e tyre po ka. Unë që jam ciniku më i madh që ju keni njohur nëpër media lart e poshtë, që dyshoj të gjithçka, her pas here rri dhe them mos Arian, ka të njerëz vërtet që mund ta meritojnë fjalën njerëz të mirë. Edhe njeriu nga natyra është i ligë, që kur lind çan. Era një njeri që lind dhe çan pyeta. Vetë njeri i mirë apo jo? Ë? Do të mbijetoj. E pra ka të njerëz të mirë plak. Që bën diçka sepse gjendja është katastrofale. Ja unë do ftoj tani në studio 5 njerëz, 2 janë fëmijë dhe vinë nga fshati Vendresh, 4 janë. 4, më fal. Pse kanë 5 unë këtu? Okej, nuk ka rëndësi. Janë 2 fëmijë, do mi thonë tani, i vinë nga Skrapari, nga një fshat i thellë i Skraparit, i do thoni pse, ja shikoni pse, le të tregoj një foto, këta fëmijë nga shtatori deri në fund vjetorit, nuk e di tani vazhdon akoma apo jo, se mund të kenë ndryshuar kismet, mund të kenë ndryshuar kjo gjë me anë të punës që ka bërë tani këta njerëz. Këta fëmijë kanë bërë mësim me qiell të hapur. Pyeta, në vitin 2018 diku në Shqipëri, shikoni një shkollë në Shqipëri pyeta, shikoni. Jo, nuk është për të muzikë që është, për një muzikë tjetër. Shikoni se ku e bëjnë fëmijët tani ledjo do me siguri kjo video ledjo, nuk e di, do e kapi, jo nuk është as kjo qërë, jo. Do e kapi qatin që nuk ka qati, shive qik, shive tavani, shive. Tani këta kalamajzë shkret atje në fshatin Vendresh, unë që munduam të mbaj vetën, të jemi fort e këshuar pasere. Ka akoma kështu? Si ka akoma? Ledjo do plasi ka shenë tani. Diku në Shqipëri, pra viti 2018, diku në Shqipëri, fëmijët mësim në qiell të hapur. Shikoni shkollën? Ja shikoni. A? Se kush ekstreme e shak. Elediot, tërgoj që i foton që duket qielli plak, do të kesh foton, se videon e pam. E ke foton? Dërkoj që Ledi gjen foton, ftoj në studio. Donald Dervish... Duket shumë mirë dhe në video, Qani, ja. A? Ja, duket shumë mirë video. Ja video, ja qiell, ja shikoni qiellin, ja. Ja urdhona. Kjo është shkolla. Pytan. 2018, po, nuk ju gënjej, ja. Donald Dervishi, Borsion Spao, sa të rritur janë 3, 2 janë të rritur, dhe 2 fëmijë t'i ftojnë në studio, po. 2 në zonë.
vi me njerë të ju. Meri, Sofi, bjeri pak ujë kalamajve, të lutem se është vonë. Janë dy nxënës apo jo? Po. Janë dy nxënës të asaj shkolle që... Të asaj shtëpia që jep bëni mësim? Të asaj shtëpia. Nuk erën do të gjithë nxënësin, në fakt nuk janë shumë nxënës atje? S'kishim mundësi të vinin gjithë. Nuk ishim mundësi, se është largë. Donald Dervishi, falënderi që merrete në studio, ju vini nga fshati Vendresh. Unë jam nga fshati Therepel. Therepel i Shtaparit. Është brenda njësisë vendore, administrative, Vendresh. Vendresh. Bën pjesë Therepeli. Dërsa Porsion Spao është një kolegu jo, jeni drejtori i shkollës. Po. Dërsa Porsioni është mësues. Mësuesja e kësaj shkolle. I kësaj shkollës që pam ne. Kësaj shkolle që pam. Dërsa dy nxënësit, njëra quhet Amela Kuçi, më duket. Janë vëlla e motër, më duket. Po, vëlla e motër. Vëlla e motër, Amela Kuçi dhe Aleandro Kuçi. Ariani sa erdhi do të janë Kuçi. Ariani... Apo Ariani është babai? Është babai, është babai që është jashtë atje që i pret jashtë. Shumë mirë. Atëherë Leandro dhe Amela janë vëlla e motër. Do më tregoj Donaldi këtë histori të papar që duket në fakt është një vuajtje e madhe për kalamajt. Po është dhe aventurë e papar. Po, do ta shohim me sy pozitiv. Po patjetër. Jam kurioz ta di se çdo bëhen këta 5 fëmijë që mësojnë te ajo shkollë kur të rriten. Ha? Shpresoj që të kenë nxitjen për të bërë diçka. Për diçka një. Ta mund të jenë njerëz ordinarë si të gjithë ne, por mund të bëhen dhe gjeni, ë? Mund të bëhen dhe gjeni. Të bësh në këtë moshë mësim me qiell të hapur prak deri në fund vjetorit, pyeta është, do të jetë një gjë e papar. Ha? Me sakrifica me vojtë, çfarë? Të mbajnë mend gjithë jetën këta fëmijë. Ky është realiteti sot në Shqipëri. Nuk kemi çfarë. Kjo është një pjesë e realitetit të Shqipërisë, le ta them. Një pjesë jo e gjitha. Po është e dhimbshme shumë se në 2018 s'mund të kishte shkollë me qiell të hapur. S'mund të kishte që është. Sa do fshati humbur që është. Është një që reklamon vuajtjen që ka Shqipëria sot. Me qëra fjala, Donald Dervishi ti je mësues dhe drejtor, Borsion Spa mësues në fshatin Vendresh, skrapar, dy kalamajt janë vëlla e motër, Aleandro dhe Amela. Donald në fakt ti je drejtor në shkollën Ferit Bregu në njësinë administrative vendore Vendresh në skrapar. Sonte ke ardhur pasi nxënësit e këtij fshati, siç e pam, po arsimohen në kushte mizerabël në një banesë të improvisuar pa tavan, sepse në fakt atje nuk ka shkollë. Nuk ka shkollë. Është një shtëpi e marrë me qira dhe nuk plotëson nevojat më minimale për të bërë mësim. Nga shtatori deri në dhjetor, fëmijët kanë bërë mësim me qiell të hapur, Donald. Ju thoni prej më shumë se 3 muaj, bashkë me mësuesin dhe kolegun tim Borsion, që është në studio, Borsion Spau, keni ndërmarrë një nisëm për ndërtimin e një prej 5 shkollave që ju, Donald, keni menaxhim. Ma trego pak, lutem. Ç'është kjo nisëm që ke marrë? Nisma ka nisur krejt rastësisht, do ta themi. Unë detyrën si drejtori asaj shkolle, ose i shkollave që kam në menaxhim, e kam nisur në datën 16 qershor të vitit të kaluar. Dhe gjendjen e kësaj shkolle që sapo pam në televizion e kam gjetur në ditën e parë të fillimit të vitit të ri shkollor 2017-2018. Vitin që kaloi? Vitin që kaloi. Të them drejtën, kam ngelur shumë i prekur nga kjo pamje. Po kishte kohë ajo shkollë ti ishte ashtu? Shkollë, ajo godin, ajo shtëpi. Kjo godin ka patur, sigurisht ka patur. Mësues Borsioni ka rreth 2 vite që është mësues në atë shkollë. Po. Ajo shkollë ka pasur... Ju e quani shkollë, pa nuk është shkollë, fakt, është një shtëpi e praktikës. Është një banesë. Banesë e praktikës. Është një banesë e dikujt. Po e kujt është pronë e dikujt? Është një banesë në pronë të dikujt, ne ka lënë me qira për ambient të shkollës në pamundësi në gjetje një objekti tjetër. A e ka lënë me qira? Është dikujt cilin e ka lënë me qira. Kujt e ka lënë me qira? Ja ka lënë arsye arsimore. I merr lek domethënë. Po. Po sa është qiraja kot jam kurioz. Nuk e di konkretisht. Ka lënë me qira pra i pronari. Po edhe atë për atë, po sigurisht. Është diku tek 3.000 ose 4.000 lekë vjetra. Na urdhë, një sekond. Sa? 4.000 lekë vjetra në muaj? 4.000 lekë, do më 20.000 lekë si i bje, po vjetra. Atëre më the 4.000 lekë të vjetra, 4.000 lekë të reja. 4.000 lekë të reja. Pra, pronari asaj shtëpie aty që shikojmë ne, i kësaj shtëpie është, pra merr 40.000 lekë të vjetra në muaj. Paka shumë, nuk e dim të sa. 30-40.000, nuk ka rëndësi, po jo më shumë, nuk e kalon. Jo më shumë. Dhe do të jetë i lumtur. Po? Ato para nuk kurse mund t'i gjej diku tjetër në atë fshat apo jo? Jo, është... A i është shtyllë me ato lekë? Janë të mira për vendin ku janë atje, sepse nuk ka shumë pak mundësi për të patur një punë stabil. Dhe ju tani, dhe një sekond para se të vitet ty të më thuash nismën, Borsion ti më the që ka 2 vjetë ajo shtëpi ashtu, pra kalamajt këta 2 nxënës që kam këtu në studio, që janë vëlla e motër, Amela me Aleandron. Sa ku kanë të ajo shkollë, le të quajmë shkollë? Tek ajo shkollë unë po bëj 3 vjetë, e kam vitin e 3. I po 3 vjetë. Dhe sa fëmijët? Fëmijët kanë filluar që në klasën e parë, Aleandro është klasë e 4 aktualisht, është nxënës e klasë e 9, Amela është klasë e parë këtë vit.
Duke filluar që nga shtatorja, shkolla ka qenë gjysmë e hapur. Dale, pse para shtatoris nuk ka qenë e hapur? Nuk ka qenë gjysmë e hapur, ka qenë e prishur, e amortizuar, po jo gjysmë e hapur. Ka pas dëmtime të ndryshme që mund të binte edhe shi dhe erë, po nga shtatorja kanë qenë me gjysmë qiellit hapur. Kape më Ledio shikimin e Aleandro, sa i lezetshëm kape sa bukum shikon, o Ledio, kape qik, lutem, please. Sa i lezetshëm që shifin flokës i ka gjithë. Aleandro, merresh mikrofonin vure kështu të goja të më flasësh, pak, më trego pak. Si duket tani, mos ki emocione, hajde, je si shpinë thënë dhe këtu. Dërgo pak tani, gjithë të muaj që ke bërë atje mësim. Kishe ftohtë? Po. Shumë? Po. Rje i veshur, apo jo, me xhupë? Po. Po shkoj çdo ditë në shkollë? Po. O mësuesi jot kush është, Borsjani? Po. Pa më tregon ndonjë gjë. Shkoje me qef në shkollë? Jo. Po pse shkoje? Detyronin prindrit? Detyronin prindrit të shkoje? Të thoshin prindrit duhet të shkosh në shkollë? Dëshiroja. Doje të shkoje në shkollë? Po. Po mirë, kur vajte në shkollë, Borsjani më tha, mësuesi jot më tha që shkollat nga shtatori i ra çatia apo jo? Po. Po përpara kishte çati? Po. Pra, përpara le të themi që ajo shtëpia ishte normale, të paktën nuk futej ujë brenda apo jo? Po. Dhe nga shtatori, nëse binte një shi për shembull, binte brenda në shtëpi. Po. Dhe ju ç'bëni, ti ç'bëje për shembull bashkë me motrën tënde aty, apo jo, motra më duket është më e vogël. Me vogël, klasë e parë. Që do thot, atje bënte dhe motra, por në orare të tjera ndoshta. Orare të tjera. Aleandro? Rrimi në ishte mbuluar. Rrite? Në pjesën që ishte mbuluar. Pjesa që ka qenë mbuluar. Vjen dhe pjesa mbrapa, gjysmë mbrapa. Pjesa që ishte mbuluar, jo të pjesa që ishte zbuluar. Rrite ana që ishte mbuluar. Po. Dhe atje si u kaptesh ju. Po. Dhe sa shok tjerë ke ti atje në klasë? Sa shok të tjerë ke në Po, klasë? jemra. 3. Pra 4 jeri gjithsej. 5. 5 persona. Po çka ke tani që s'flet shok, ke emocione? Po pra, më tregon ndonjë gjë. Ka pak emocione, ka për herë të parë në Ka emocione, a? E ka për herë të parë në kamera dhe nuk e kam. Ka shumë emocione. Jo pak. Unë si kam emrin. Si quhet? Si mos e thoj prit pak. E di. Jo se po ta di dhe ai pastaj arrin kulmi. Si e kam emrin unë plak? Janë çan. Po ti je shef emisionin tim? E ke parë ndonjëherë? Po. Po ku e shef? Atje në shtëpi? Po. Në vëndresh? Po. Dhe kap një klanin atje? Po. Dakor. Patën jam i qetë me të djarë se kjo nuk të loth, thot po jo. Është i papa. I ka të toja dhe. Edhe, për 3 muajre, shtator, tetor, nëntor, 4 muaj, dhjetor, ju keni bërë mësim, Aleandro, me çati të hapur. Dhe kur fillon të shiu, për shembull, fap, shkoni te pjesa që ishte çatia e mbyllur. Dhe Ledio ndërkohë që i tregon prap për qefin e vet dhe për hallin e Aleandros. Po tani këtë do të kuptojmë vëllai, për një djalë që ka moshën Aleandros, që është sa vjeç tani? 9 vjeç. Për shembull, për ty është gjë e keqe kjo apo edhe kënaqesh në ato kushte atje? Se fëmijët e kënaqen nga ndonjëherë, quhen si aventurë. Të rriturit e përjetojnë ndoshta keq apo jo? Ditë 2 çani po jo për ditë. Për të kënaqur. Aleandro. Gjë e keqe. Gjë e keqe? Po. Po për shembull, kur fillon shiu dhe ju fsheni te pjesa atje, ju filloni dhe qeshni apo jo? Jo. Fare? Si më shikon me atë vështrimin është? Ka ngul syt çan. Ka ngul syt keq, po. Diçka do të më thotë, po nuk po e nxjerr dot. Dhe unë që nuk di se jam pedagog i mirë. A Ledio? Po bora, bie atë fshat? Po bora, bie bor, po Ledio? Bie dhe bor? Po. Ka rënë bor për shembull gjatë kësaj kohe që s'ka pas çati? Jo. Ka shpëtuar Ledio. Ka shpëtuar, do të thënë. Më mirë të kishte rënë se kishin luajtur pak me njëri tjetrin. Ajo e vogla motra, Amela, në klasë parë. Amela do më thonë në i fjalë, erdhe që nga vëndresha, nga skrapari, gjëna mos flisin fare. Jo ti jenë rregull, ti fole. Amela do më thonë në i fjalë. Shohin mos në shpak më lapazane, Amela, si gocë që është. Amela. Mirë, Amela. Ti çdo më thuash për shkollën tënde, Amela, të pëlqen shkolla? Pa çati ose me gjysmë çati? Ja keq po shikon këtu në ekran. Të pëlqen? Jo. Pse? Pse nuk pëlqen? Çfarë ka? Pse s'të pëlqen? Çfarë ka? Është af. Se është e? Af. Po edhe çfarë pastaj që është e hapur? Është e bukur se shikon qiellin lart. Ç'ftohet? Stot.
është ftohtë, po ti mos e mëso tani. E mëson Donaldi. Unë do të më thonë vetë. E Amela, ti e në klasë parë, sa fëmijë jeni ju atje? 5. 5 jeni dhe ju. Sa ka gjithsej shkolla unë plak? Se që se nga 5 në çdo klasë? Jo, kjo është një shkollë, një godinë. Po pra? Nga 5, po gjithsej nxënësi që ka drejtori. Gjithsej nxënësi po them. Jo, më them nxënësi që bëjnë mësim te kjo godinë pra. Te kjo godinë 5 janë vetëm. Po dele më një sekondë tani se vetëm një godinë është kjo. Po ky është klasë 4 pa vllai Amelës? Po rrinë të gjithë në një klasë këta. Si e bën gjithë mësimin bashkë? Mësime klasa kolektive. Jo, s'ka mundësi. Po ka mundësi. Dara si klasa kolektive, aty vetëm një klasë ishte apo janë disa? Klasa kolektive, mësues bërsioni, për shembull, unë kam çatur herë mësues bërsioni, sepse përveç se duhet të bëj 1 orë gjysmë rrugë në kamp, përveç se bën edhe 1 orë gjysmë ose deri në 2 orë me makinë vajtje ardhe, i bie total deri te 3 orë ose 3 orë pak kështu. Do t'japi mësime edhe për këta fëmijë që bën edhe edukatorin, bën edhe mësuesin e ciklit fillor, po bën edhe mësuesin e ciklit lart. I ka në 3 grupe të caktuara. Dhe tani u do të kuptoj Borsion, ti bën klasën e parë dhe klasën e 4 bashkë? Klasën e parë, klasën e 2, klasën e 4 dhe klasën e 9. Po pra, po i bën të gjithë në një kohë? Në një, domethënë, kjo bëhet në punë, klasën e parë dhe klasën e 2 bëhet mësimi njëkohësisht, shpjegohet në fillim klasën e parë dhe 2, e pastaj kalohet me klasën e 4 dhe klasën e 9. Po fëmijët ku shkojnë në atë moment që në shkollë? Në shkollë, nuk në shkollë. Atë ka vetëm një ambient apo ka disa? Një klasë. Po pra, domethënë, kur futen këta klasë 4, ata klasë parë janë po atje? Po çfarë bëjnë ata? Po atje. Ata merren me diçka tjetër ndërkohë që unë shpjegoj një. Nuk bëjnë zhurmë. Jo. Nxënësit e fshatit e kanë këtë të mirë që janë shumë të urtë. Janë të urtë. Janë jashtëzakonisht urtë. Vështrimi këtij plak më hoqi truri, vështrimi Aleandrës. Ky do bëhet një aktor i paparëm duket. Këtë që bëhet. Ka ato veshët shu, këto veshët që ka të bukur shu, se më pëlqejnë këta që i kanë veshët shu, ka dhe vështrimin, ato flokët shu, do bëhet aktori papar. Nësa ajo duke si e urta ajo, po do t'jetë një gjatë e papar, ajo e vogla. Jo, Amela, që shef ashtu ajo. Që ka të ndorë, u luar mikrofonin, po. Dakor, dhe bukur, di kush është, që Donaldo më tha, para se të vinte, a janë tha, ne kemi vajtur, tha, me qoj mesazh, ne kemi shkuar, tha, kemi fituar një 4 milion lekë të vjetra, se do thoni ju, po si unë ndërtua shkolla. Se Ledio ka dhe foto në duket apo jo? Ka foto dhe projektit. Ako ma së ndërtuar? I kemi marrë me vete. Me vete nuk e dine se duken apo jo në kamera ato, po ja Ledio i nëzori këtu. Shifin njerë, janë këto? Ato janë. Tani ky projekti si do bëhet kjo shtëpia? Tani do bëni këtë shtëpi? Kjo do bëhet në një vend tjetër, jo te kjo shtëpi. E pra, se kjo nuk është tuaja. Te ish godina e ekzistuese e shkollës së vjetër. Dhe ju do bëni këtë? Po, mendojmë se këtë projekt kemi lënë një profesori të një universiteti privat, ai na ka premtuar që do ta ndryshoj ose do t'i shtoj disa gjëra të tjera, do ta bëj pak më ndryshe. Ndoshta mund të bëjmë edhe një dhomë aty përveç se një klase që kemi aty. Shpresojmë. Dhe me përfundimin e asaj atyre ndryshimeve që ka bërë te projekti, do fillojmë edhe me hapjen e themelës, sepse nuk na ka lënë koha faktikisht. Po lekët i keni gjetë se ti më thë Donald që keni shkuar në një kanal, keni shkuar në një emision te Top Kanali, kjo emision 100 milion që bën kjo në popi, dhe keni fituar 4 milion lekë atje më duke? Jo, atje fituam 2 milionë e gjysmë, po 4 kemi bërë në total, vazhdimisht. Pra te në popi te Top Kanali fituar 2 milionë e gjysmë? 2 milionë e gjysmë, po. Ndërko, një milion e gjysmë tjetër e ke fituar ku? E kemi, gati 2 milioni kemi mbledhur me fonde kështu, në mënyrë vullnetare. Vullnetare, keni shkuar, keni kërkuar ndihmë? Duke publikuar nëpërmjet Facebookut. Tani, sa lekë ju duhet për ta bërë të, për shembull, je drejtuar kësaj, ç'është kjo shoqata që është bërë e famshme tani që ndihmon familjen nevojë kështu kjo fundjava ndryshe? Nuk kemi drejtuar faktikisht. Po pse? Po e kemi marrë vetë si iniciativë, duam t'i shkojmë deri në fund. Do ta bëni vetë. Po ku do gjeni lekët pra? Po nga njerëzit e thjesht, i kërkojmë nga ata njerëzit që janë lanë në lum, i kërkojmë nga ata që janë lanë në lumin e Vjosës, në lumin që kanë patur vuajtje, që janë rritur me vuajtjet, me ata që kanë qenë me dele, me lopë. Dhe që tani ndoshta janë kapur. Kanë shkuar në Greqi, në Kem, në Itali, ku kanë shkuar në Angli, kudo ku janë këta njerëz të vuajtur, ne kërkojmë ndihmën e tyre. Sot. Ishtë vuajtur. Ishtë vuajtur. Tani mund jenë mirë. Sot mund jenë mirë, po. Dhe sa lekë ju duhet për të bërë këtë projektin që shohim në ekran, Donald? Ne kemi menduar... Sa është fatura? Ne kemi menduar 8 milion lekë. Me 8 milion e bëni? Dhe sa metra katror është kjo shkolla këtu? Këtu, kjo më duke se është 24 metra katror.
Në mos gaboj. Pra, për 24 metra katror ju duhet 8 milion lek. Po. E Për ta kemi bërë komplet. menduar teknikisht nuk e dim, sepse akoma nuk e Pse kush e ka bërë projektin? Mos thuaj që keni bërë vetë. Jo, është një djalë që është për... Që është arkitekt. Arkitekt, po. Ja ka bërë falas, me E siguri. ka bërë falas, ka bërë falas. Dhe kjo ku është larg kësaj godinës që është me qira tani? Që është me këtë godina me çati të hapur? Larg është, larg. Është larg? Nuk e di, edhe ledu atë pjesën e asaj ati vendi që ishte me mure të rënuara. Së di e ka dhe. Nuk e di, e velet jo? Se kishim e 2 foto të tjera. Ne kemi filluar faktikisht për të rënuar, është na fundi, duam të japim me dorën e fundit për sheshim, edhe pastaj do bëhet... Ja, kjo është. Kjo është shkolla e vjetër. Kjo është shkolla e vjetër. Cila po prishet, dhe në themelet e saj do ndërtohet shkolla ere. Borsioni po flet jo. A në themelet e kësaj? Në themelet... Tani sa larg do e kenë Kalamaj këtë shkollën? Nuk është shumë larg nga fshati, është në një pozicion diku te maksimumin qerekore larg. Vëndresha, për një publik shumë të madh që nuk e ka iden që ekziston, me që u bëhe famshme sonte në këtë emision, sa larg është nga qyteti i Zdelas? As në Google nuk del Vëndresha, a? Kërkoj se del, po kërkoj. Si e shkujtje plak, Vëndresha, me o? Nuk del në Google. Del. Dhe dal. Ka mundësi. Ka mundësi dhe dal. Do jenë ato hartët e pa... Mos më mërzisi dhe pos doni, se së është një qëti. Më mirë që zde. Tu ashtë një jam kurës të di, natyra du t'jetë brillante këtu, apo jo? Shumë e bukur. Po është ftohtë dhe në verë. Po freskët është mirë. Freskët. Sa shtëpi ka fshati? Fshati ka patur, sot janë 7 familje që jetojnë aty. 7 vetëm? Po më përpara ka patur rreth 60 familje. Ku janë tani këta? Janë shpërndar. Kanë ikur jashtë shtetit? Kanë ikur. Disa janë këtu, disa janë bërë biznesmen. Ftojmë edhe ata që të na kontribojnë, sepse ndoshta... Bravo. Ftojmë edhe ata. O Donald, bashkë Borsioni, ju jetoni çdo ditë atje? Çdo ditë. Vëndresh? Unë jetoj në Therepel, Borsioni jeton në Sharovot, po do ta bëj atë rrugën Borsioni për të vajtur këtu çdo ditë. Unë shkoj çdo ditë. Po Therepeli është larg si fshati? Therepeli është 2 orë e cangë. Me këmbë? Në këmbë. Po ju e bëni çdo ditë me këmbë të? Jo, unë e bëj 1 herë, 2 herë, varet. Si 1 herë, 2 herë në sa? Ose në javë, 1 herë ose 2 herë në javë. Me këmbë? Në këmbë, po. Po ti Borsion? Për ditë. Po për ditë si e bën me makinë? Bëj një pjesë rreth 40 minuta me makinë dhe pastaj 45 minuta lart në këmbë dhe 40 minuta poshtë në këmbë, çdo ditë. Edhe një edhe. Na hana në të premte. Po me servitje është gjë e mirë, nuk është gjë e keqe apo? Jo realisht. Mund ta shikojmë si pozitivitet që të na mbaj në formë. Sigurisht. Mund ta shikojmë si pozitivitet që na mbaj. Njerëzit tani vrapojnë dhe çaça zbëjnë që të rinë në formë. Ajo është s'është gjë e keqe. Nuk mund të themi se është gjë e keqe. Apo jo, Donald? Jo. Vetëm rruga është pak e vështirë. Por më tani, ju të dy mund më thonë ju ç'bëni atje, valla, pse sikni ju? Po pse të ikim? Ç'të bësh atje më plot? Po të ndërtojmë shkollë, ç'të bëjmë? Ja ndërtua, po pastaj. Pastaj të ndërtojmë tjetër. Të japim shpresë shqiptarëve që të rrinë këtu në Shqipëri. Ta bëjmë Shqipërinë net. Një sekond, mos fol me gjuhë politikanësh. Më fal. Deri, jo s'ka problema, jo, mos thuj fare më fal se është drejta jote, po unë them mos fol në kuptimin që dua ta kuptoj unë. Kur më the të bëj një shkollë tjetër e kuptova, dhe një tjetër e kuptova. Po pastaj që të jap, këtë se kuptova që të japim shpresë shqiptarëve. Kjo më kërcet pak. Po a the pse s'ke ikur në Shqipëri? Po pra, po, ti s'ke ikur, nuk kuptoj se do të bësh një shkollë, pastaj një tjetër. Këtu kuptoj, ka një sens. Dua të jetoj në Shqipëri. Kam dëshirë që kontributin tim ta derdh në Shqipëri. Nuk dua të jetoj jashtë. Po një sekond pra, kontributi jo, ti je mësues, ti je drejtor. Ti nuk je ndërtues shkollash më plak. Kontributi në dije po them. Në dije. Leri më dijet, unë po them të kjo pjesë e tjetër që po ndërton shkolla tani, këtë po e bën thjesht se sa të vjen keq për Kalamajt, do të keni shkollë? Apo ky është vokacioni jot, se mund të jetë ky vokacioni jot. Jo, më vjen keq edhe për shtetin, faktikisht. Shteti jonë është i varfër dhe edhe administratorët që kanë patur... Na urdhë, e kupton njerëz mirë që janë plak. Pra në vend të kërkoj llogari që pse s'na bën shkollën, i vjen keq për shtetin më plak. Kupton sa njerëz mirë janë më plak. Duam që të kontribojmë me mënyra të ndryshme që paktën... Pra ti nuk je fare i tronditur dhe nuk kërkon llogari fare qeverisë ose pushtetit lokal që pse s'bën shkollën atje. Nuk dua të merren fare sepse e kam patur këtë drejtë për ta bërë në 27 vjet, po s'kam bërë asgjë. Në kuptimin që ti je zgënjur, ke hequr dorë, apo ti je sikon që se kanë bërë sepse janë të varfër, se këtë do të kuptoj. Po edhe kjo që janë të varfër, po edhe justifikimi tjetër që përderisa se kanë bërë, unë nuk pres që ata ta bëjnë. Dhe prandaj nuk i lutem atyre, ose nuk i kërkoj ndihmën atyre. Dhe këtë nismë ne kemi marrë thjesht vullnetarisht, me njerëzit e thjesht. Bravo i qoftë. Bashkë. Nuk kemi vajtur në derën asnjë personi politik për t'i kërkuar ndihmë. Po te unë sonte këtu, pse kërkuat të vini Donald? Po sepse zonë e lirë përderisa... Për te asaj, cili është qëllimi në fakt, ku doni t'i flisni nga ky emision?
Pra, duam t'i thërësim të gjitha atyre njerëzve, personave të ndryshëm që kanë mundësi të kontribuojnë me format të ndryshme, qoftë në lek, qoftë në materiale. Që këtyre fëmijëve, këtyre nxënësve t'ju japim një mjedis sa më të mirë për të marrë dije në kushte të mira, edhe në kushte të ngrohta, jo në kushte siç e thonë. Do ta them me këtë në momentin që kam xhiruar atë videon që Borsioni është duke shpjeguar mësimin, unë jam prekur praktikisht. Të gjithë prekëm. Dhe më ka ardhur keq. Ne nuk ishim shkuar tek 100 milionë në atë kohë dhe Borsi do ta konfirmoj që i kam thënë qatë të radhë që do të mundohemi të ndërtojmë shkollë të re. Dhe që në atë kohë pasaj, plus erdhi kjo pasaj ndihma që na dha ajo pjesëmarrja në atë lojën që fituam ato lekët dhe e gjithë historia ka vazhduar pasaj me publikime që kemi bërë nëpër rrjetet sociale. Kemi hapur edhe një llogari në një faqe interneti, e cila quhet Go Find Me, ku njerëzit mund të derdhin. Si quhet? Go Find Me. E keni bërë pak të vështirë? Është për ata që kanë një llogari bankare që mund të derdhin nëpërmjet. Do të thënë Go Find Me. Është një. Do të thënë Find Me. Më gjej. Shko më gjej mua. Po. Dakord, Go, shkruhet Go. Find shkruhet Find. Found. Found. Found Me. Më e. Quhet faqja. Kjo është shumë e njohur si faqe, nuk është se këtu në Shqipëri ndoshta nuk është shumë e njohur, por jashtë shtetit është e njohur. Pra te kjo faqe mund të hedhin ndihmë. Shkolla financo, Found. Shko dhe financo, po, Found. Vjen nga Foundation. Found? Apo jo? Ndoshta edhe shumë mund të. Jo, Foundation është fondacion. Pra jo Find, pra më gjej, po Found, Found financo. Je i sigurt jo? Found, po ashtu është. Pra mund ndihmo, mund financo, mo. Dakord? Ndoshta. Puna juaj mund zgjan kështu që. Edhe mua do më falin nëse. Jo, po s'ka problem, s'ka problem. Me qëra fjala, Amela, më thuaj pak zemër, cila është shkronja e fundi që ti ke mësuar në abetare? Çoj mikrofonin. Amela, është e lezetshme Amela. Cila është shkronja e fundi që ti ke mësuar në abetare, mos e ndihmo. Jo, s'ka fare, jo. Profesor. Amela. Po ma gjete këtë, në mësim e qiell të hapur, të më gjesh shkronjën e fundit, që ti ke mësuar në abetare, Amela, ne do bëjmë bashkë një selfie. Amela. Shkronjën e fundit që ke mësuar. E mira se ale zgjeçme ka harruar, Ledjo. Klasë parë është, apo jo? Po, klasë parë. Shkronjën e fundit që ti ke mësuar. Shkronja e fundit që ke mësuar, cila është shkronja e fundit? Amela, më shif më në sy? Mos ke emocione, thuaj. Look at me, look at me, look at me. Shif në sy, look at me. Look at me. Amela, shkronja e fundit që ke mësuar, Amela. Thuaj. Është vërkuda nga emocionet. Thuaj, në shkronjë ke mësuar. Pastaj natë më vjen, ndërova më kohë që Amela do ma thoshte. Tash vete një gocë që mëson në atë shkollë me qiell të hapur, të më thotë të gjë. Do thoj Amela. Thoj Amela, cilën shkronjë ke mësuar ti shkronjën e fundit? Ore, ka që tela në dhëba më duket mua. Jo. Ka telat e dhëmbët jo? Jo. Shumë qef ka lavat me telan për dhëmbë. Nuk e thot, more mira, nuk e di se thot. Ore, di që ka rrezik kjo është në gjumë, bashkë me vllajën e vetë, janë në sy hapur, janë në gjumë, janë të lodhur, është shumë e vogël. Nuk kanë ndetur asnjëherë kaq vonë. Kanë emocione. Nuk kanë ndetur asnjëherë kaq vonë. Kujdes! Diku nëpër Shqipëri, viti 2018, diku nëpër Shqipëri, kalamajt mësime qiell të hapur, intervista quhet Migjenët e ditëve tona. Me gjeni të dy mësues, përgjigja është vetëm e një fjalë plak. Po nuk e dhe, mos u përgjigj fare. Dakord? Borsion, dakord Donald? Dakord. Donald Dervishi, si Donald Trump, dhe Borsion Spao. Borsion është emër shumë interesant, ë? Shumë interesant. I veçantë do të jetë Borsion. Edhe nëse klikon në Google nuk gjen të dy. Nuk gjen pra. Nuk gjen. Donald Dervishi, migjenët e ditëve tona, Donald. Çfarë mund të mësojnë nxënësve që bëjnë mësim me skamjes? Vetëm një fjalë. Ta duan atë dhe unë. Mund të thoshje atë dhe dashurinë. Atë dhe dashurinë. Që t'jetë një fjalë. Në rregull. Borsion Spao, migjenët e ditëve tona, Borsion, çfarë i shtyn të bëjnë një punë në kushte të vështira
pra të esin 3 orë çdo ditë për të mësuar nxënësit e vëndreshës? Dia. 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 Donald Dervishi, migjerët e ditëve tona, Donald, çfarë frymëzon kur japin mësim në mes të dëborës? Dashuria. Dashuria. Më falë, profesion SPA, migjerët e ditëve tona, çfarë ja kthen shpresën se nisma e tyre do të bëhet realitet? Mendoj se thjesht do të bëhet dhe do të realizohet. Thjesht realizimi, gjithmonë. Me një fjalë se ma thoshje? Se jeni mësues, prandaj po ju ngasmoj të kjo pjesë. Me një fjalë, thjesht këtë ëndër ta bëj realitet. Thjesht këtë ëndër që mendonim që në fillim ta bënim realitet për ndërtimin e shkollës. Unë do thosha nxënësit. Nxënësit. Donald Dervishi, migjerët e ditëve tona, a mendojnë se Luli Vocër dhe shumë personazhe të tjerë vazhdojnë të jetojnë në mesin ton, pra fabulat e tij vazhdojnë të jenë më aktuale se kur? Po. Po. Borsion SPA, migjerët e ditëve tona, si do t'i përgjigjeshin atyre që mendojnë se ka shumë shkolla të mira dhe shumë nxënës të paditur? Si do t'i përgjigjesha? Ka dhe më keq. Ka dhe më keq. Donald Dervishi, migjerët e ditëve tona, çfarë thirrje do t'i bënit skraparliut të tyre presidentit Ilir Meta që t'u ndihmonte? Duku. Duku, sa duku e. Borsion SPA, migjerët e ditëve tona, me çfarë mesazhi do t'a preknin tani, do t'ja preknin zemrën, skraparliut Fidel Ylli, që të bëjë pjesë e kësaj nisme? Na vizito. Na vizito. Për me të nuk e di, me gjithse dhe ai bëhet shumë pas tyre gjërave, kur i thot diçka, se shka e parandjen që ky Fideli nuk do ri indiferent. E njoh mirë, ka zemër shumë të mira ideal. Shpresoj. Se shkam një parandjenjë, nuk kam fol, s'kam fol me Fidelin, e di që është mirë, është dobësuar shumë me të gjitha këto, po ja i bindu dhe post na shikon tani, do ja thonë. Dhe ai do interesohet, do shofi videon, do më thotë mua çan më jep numrin e Donaldit. Kam një parandjenjë plak, ka bërë shumë gjëra ai në atë zonë atje, ku ishte deputeti i Skraparit. Ka bërë shumë gjëra. Të presim. Po ju pranoni dhe nga opozita apo jo? Po, kushdo. Nga gjithë dynjaja. I kemi pa ngjyrë. Dakor. Qose unë vi dhe bëj ndonjë gjë, më jep një fjalë që nuk do e tregoni, do jetë midis nesh. Midis nesh? Dakor. Ej, çuna, një fjalë për këta fëmijë dhe për këta dy heronj, këta janë dy heronj plak. Borsioni dhe Donaldi janë dy heronj. Janë dy çuna të rinj, simpatik të dy, mund të bëni një tjetër diku, janë njerëz të shkolluar dhe ka vendosur të ndërtojnë shkolla, sepse nuk ka shkolla në fshatat ku japin mësim plak. Edhe kujdes, nuk çahen, nuk kërkojnë lëmosh. I kërkojnë njerëz të thjeshtë si puna e tyre, na ndihmoni për ta fëmijë. Bravo qoftë. Ha? Pyta. I përsjellim me këto akrokitje dhe muzikë.